Një, dy, tre. Mi, letë fillojmë. Letë fillojmë, shkoa. U trëmëm. Shkoa, shkoa, shumë bekim. Që ose mund të zëmë vëndet, do i t'ishtë shumë mirë. Ndërkohë që zëmë vëndet, nëse edhe doni të shoni në këmë, dua që t'ju inkurajoj nga një, me një pasaj nga fjale Perëndis, të Isaia 6, tre vargjet e para. E thot në vdekjen, në vitin e vdekjes së mbretit Uzia, unë par Zotin të ulur mbi një fron të ngritur dhe të lartë, qa bekimi. Dhe cepat e mantelit të tij mbushnin tempullin. Mbi të ishin serafinët, secili prej tyre kishte 6 kra, me 2 mbulonte fytyrën, me 2 të tjerë këmbët dhe me 2 fluturonte. Njëri bërtiste tjetrit dhe i thoshte: "I shenjtë, i shenjtë, i shenjtë, Zoti ju shtrive. Tër toka është plot me lavdinë e tij." Amen. Çfarë bekimi që ka qenë për Isaian që në këtë moment ai ka qenë në prezencë e Perëndisë dhe ka parë Perëndin me lavdinë e tij, me këto krijesa që e rrethonin, cilat ky i përshkruan. Edhe krijesat që thonë i shenjtë, i shenjtë, i shenjtë, Zoti ju shtrive. Tër toka është plot me lavdinë e tij. Edhe çfarë privilegji duhet të ketë për Isaian. Edhe ne ndoshta e lexojmë ndonjëherë këtë pasazh dhe themi që mundet që të ketë qenë ndonjë kështu ëndër, ndonjë prallë, ku diun, njerëzit mund ta thonë. Por është një realitet. Zoti është faqur në këtë vegim pra Isaias, ashtu si që është. Ashtu si që dhe ne kemi këtë privilegj që të mund të shkojmë në prezencë të Perëndis, për mes Jezu Krishtit. Edhe mund të shojmë Zotin në lavdi, kjo është dëshira e zemrës. Edhe të bashkomi bashkë me krijesat që e rrethojnë, të cilë thonë i shenjtë, i shenjtë, i shenjtë, Zoti ju shtrive. Tër toka është plot me lavdinë e ti. Amen. Edhe ne gëzohemi për privilegjin dhe ta konsiderojmë privilegj. Privilegj prej Perëndis, që përmes Krishtit kemi këtë hyrje të lirë në prezencën e Tij. Edhe me këto gjëra në mendje, me këtë pamje të Perëndis në prezencën e Tij, të mund të ngrem të bashkohemi bashkë me zërat e këtyre krijesave. Themi shenjtë Zoti, i shenjtë është ai dhe lavdia e Tij mbush gjithë dheun. Të shkojmë para Zotit në adhurim me një zemër mirënjohëse, të privilegjuar pra përmes Krishtit. Zoti dashur, faleminderit. Faleminderit që përmes Krishtit ti na lave, na pastrove, na bëre bitë të tu, dhe jo vetëm kaq, por ne kemi hyrje të lirë në prezencën tënde, Zot. Ne kemi këtë privilegj, Zot, që të bashkohemi bashkë me gjithë krijesat e tjera, Zot, dhe thrasim që ti je i shenjtë, i shenjtë, i shenjtë, i shenjtë, Zoti ju shtrive. Perëndi, faleminderit për këtë privilegj të madh që kemi, Zot. Edhe ne, Zot, me një zemër mirënjohëse, duam, Zot, që të themi ty faleminderit dhe të ngrem lart emrin tënd. Nuk ka asnjë emër tjetër, Zot, tek i cili, Zot, ne mund të mbahemi, Zot, dhe ne mund të kemi besim, përveç se emrit tënd. Ne, Zot, duam të lavdërojmë emrin tënd të shenjtë sot me gjithë zemrën tonë. Në emrin e Zotit Shpëtimtarit tonë Jezu Krisht, lutemi të falenderojmë. Amen. Să-și mi-i părăm din
mbledhim. Kemi kohë në ofrime, se vlezi bëhen gati me çantat. Kemi dikë që është për të parë, thjesht duam t'ju urojmë mirësardhjen. Dikush që është për të parë sot, nuk duam t'ju vënë siklet. Thjesht duam t'ju urojmë mirësardhjen. Ideu pacientele.
nivel. Îi dăm pasiunea pe materiale. Hakmaras. Diedes. Zemra. Mirë dita, lavdi Zotit, që jemi bashkë për sëri. Sot do të vazhdojmë me studimin nga jeta e Zakijas. Edhe do të shohim diçka shumë të veçantë, cila rëndom, është pjesë e jetës njerëzore. Sot do të flasim pikërisht për situatën nën presion, po që ka lidhje me propagandën.
Në fakt mbreti Ezekia që ishte mbreti Judës, është mbreti më i mirë që ka pasur Juda ulur në fronin e saj, mund ta themi këtë gjë. Ishte një periudhë tani kur mbreti Asiris do të sulmonte Jeruzalemin. Tashmë kishte marrë pjesën më të madhe të Judës, apo jo kishte pushtuar qytetet e fortifikuara. Edhe përpara se sa të merrte Jeruzalemin, interesant, dërgon aty tre njerëz, edhe njëri që ishte një zyrtar i lartë i oborit mbretëror të perandoris asiriane, që ishte Rabshakeu, në emrin e Senaqeribit, a i përcjell një mesaj propagandistik. Edhe është një propagandë e cila do të ndajmë në dy pjesë, në fakt, pjesën e parë do të shohim sot edhe javën tjetër, do të shohim pjesën tjetër të kësaj, të këti fjalimi, të Rabshakeut, pra pikërisht zëdhënësit, apo shefit kabinetit, apo shefit stafit, apo mund të quani si doni, ishte zëdhënësi kryesor, i cili kishte një mesaj për të komunikuar ndaj mbretit Ezekia. Vine re që ishte një propagandë, dhe propaganda është tipike, propaganda që ne do të shohim është tipike propagandës politike që ne na rrethon në botën ku jemi sot edhe në realitetin edhe sot në Shqipëri. Propaganda është mbushur me gjysmë të vërteta, është mbushur me shtrembërime, edhe shpeshherë edhe me kanosje, edhe me kërcënime. Çfarë është propaganda? Propaganda është ti mbushësh mendjen dikujt, dakord, me anë të një doktrine që ti nxjerr për qëllimet e tua. Ky është kuptimi i fjalës propagandë. Edhe ta dini që raporti një anshëm i shformuar, i çoroditur, madje interpretimi me propagandë i ngjarjeve është edhe karakteri mediave të lajmeve të ditëve që ne jetojmë sot, jo vetëm në Shqipëri, dhe zë motra, po gjithandej në botë. Edhe ta dini që propaganda është një gjë shumë e rëndësishme për njerëzit. Jo vetëm për politikën, dakord, sepse ne jemi në këtë realitet dhe dëgjojmë shumë propagandë politike, e cila le të them që përdor fjalën e zgjuar të njerëzve për të arritur qëllimin e saj, kauzën e saj. Edhe këtë gjë e gjejmë rëndom, madje shpeshherë ajo mishëron, le të them, praktika tunduese që shtyn kundërshtarin që të bëjë atë që është e keqe. Domethënë propaganda ka një fuqi të jashtëzakonshme. Ajo përdoret shumë nga media, përdoret shumë nga rrjetet sociale, përdoret shumë nga individ, njerëz të ndryshëm. Propaganda është një armë shumë e fuqishme dikujt që do që të arrijë një qëllim të caktuar. Edhe ne sot kemi për të parë që ne duhet kemi kujdes gjithashtu ndaj kurtheve të propagandës, sepse i ligu bën propagandë kundër besimtarëve të vërtet. Mbreti Ezekia në këtë moment, ai pati një përvojë të hidhur si rezultat i kësaj propagande. Edhe në këtë moment, kur e ritheksoj edhe njerë, Asiria kishte marrë një pjesë të qyteteve të fortifikuara të Judës. Jeruzalemi ishte ende në dorë të mbretit Ezekia. Edhe çfarë ndodhë? Mbreti Asiris dërgon një delegacion, ishin zyrtar të lartë të mbretërisë asiriane, të oborit mbretëror, me një mesaj për mbretin Ezekia dhe për popullin e Judës. Edhe dini çfarë ndodhë? Letë shohim fillimisht rrethanat në cilat zhvillohet kjo ngjarje, dhe kemi për të mësuar shumë mësime praktike për jetën tonë të përditshme. Së pari, cilat ishin përfaqësuesit? Kur këtu përmenden me emër, është Tartani, Rabsarisi dhe Rabshakeu. Ky është, me sa duket, një njeri i cili është shumë i aftë, është një komunikues shumë i aftë për të përcjellë mesazhe. Është një person i cili është shumë orator, shumë i artikuluar, një njeri që di hebraisht, edhe kjo e bën edhe një propagandues edhe më efektiv për mesazhin që ai ka për të përçuar. Është një njeri i cili di të thumboj me fjalë. Është një person shumë i aftë në këtë drejtim, madje shkon deri aty sa që të thotë edhe fjalë blasfemie edhe kundër Perëndisë. Rabshakeu ishte për Senaqeribin ashtu siç ishte për shembull Josef Goebbels, nëse keni dëgjuar, ishte ministri nazist i propagandës në kohën e Adolf Hitlerit. Një person i cili ishte antisemit që në voglinë e tij. Edhe njerëz të tillë, vëllezër motra vinëre, lën një shije të keqe në gojë gjatë historisë. Edhe koha nuk i ndaron njerëz të tillë. Dini pse? Sepse propagandojnë me gojën e tyre, duke përhapur të keqen, duke promovuar të rremen dhe të paligjshmen, madje duke përdhosur Perëndin. Njerëz të tillë nuk i nderon koha, madje historia ka treguar që njihen si njerëz të përçmuar dhe të neveritshëm.
Propaganda është një fuqi shumë e madhe. Është një armë e fuqishme që përdoret nga njerëzit sot. Ky njeri, Rabshakeu, kishte një mesazh për të dhënë. Por le të shohim vendin se ku, pam përfaqësuesit, në çfarë vendi ndodhi një gjë e tillë. Në vargun 17 thuhet, ata arritën në Jeruzalem, shkuan dhe u ndalën pranë ujësjellësit të pellgut të epërm që është në rrugën e fushës së Robalarsit. Nëse të lexojmë dhe vargun 26 këtu, do të shohim që ata ishin jashtë qytetit, sepse dëgjonin edhe njerëzit që ishin mbi mure. Do të thotë që këta ishin pranë ujësjellësit të pellgut të epërm ose hauzit të jashtëm, siç për të sipërm, siç përmendet edhe në vende tjera në Bibël. Ky ndodhej jashtë mureve të Jeruzalemit. Edhe ishte një vend i mirë që biznesi i robalarësve të mund të zhvillohej në Jeruzalemin asaj kohe, edhe për shkak sepse rrobat e ndotura lëshonin një erë të keqe, edhe mirë do të ishte të ishin jashtë qytetit, nëse do të zhvillohej ky lloj biznesi, edhe të kishte edhe vend më të gjerë për të tharë. Dakord, rrobat edhe në këtë kuptim këta gjetën një vend pikërisht në pjesën e veriut të Jeruzalemit, të qytetit. Edhe është ajo pjesë e Jeruzalemit e cila është e sheshtë, ne kemi thënë, është vendi më i mirë strategjik, ku kishte edhe më shumë njerëz. Pjesa tjetër e qytetit ishte një pjesë, le të them, me shumë lugina, dakor, pjesa e Jeruzalemit. Edhe ishte një vend i dur ku ata mund të jepnin propagandën e tyre, të bënin propagandën e tyre, dhe kështu bën e keqja, vëllezër motra. Jo, e zgjedh vendin e dur me saktësi, me kujdes. Edhe dini çfarë, megjithëse nuk e ka të vërtetën e keqja brenda vetes, po them si një fenomen, përsëri merr shumë ndim, përpiqet të marrë shumë ndim nga rrethanat. Edhe vendi që ka zgjedhur për ta bërë këtë propagandë është vendi i dur, pikërisht pranë ujësjellësit të pellgut të epërm. Po një rrethan tjetër shumë e rëndësishme është vinëre në vargun 17. Mbreti Asiris dërgoi Ezekias nga Lakishi në Jeruzalem, Tartanin, Rabsarisin dhe Rabshakeun me një ushtri të madhe. Vini re detajet që përmend ky varg. Tani, një ushtri e madhe ishte mbreslënëse. Edhe kjo ushtri mbreslënëse shoqëroi këtë delegacion, këta zyrtarë të lartë të qeverisë asiriane, po them. Edhe mendoni se çfarë fuqie që përcjell. Ishin tre njerëz të shoqëruar nga një ushtri e madhe asiriane. Kjo impononte forcë. Mendoni se sa mund të shkurajohej populli i Judës nga një situatë të tillë. Edhe dini çfarë të bën përshtypje po ta shikoni se na Shëribi vet, po të ndjekim ngjarjet, ai ishte në Lakish. Lakish është një qytet tjetër i Judës, larg Jeruzalemit. Edhe ishte duke luftuar për ta marrë Lakishin, ende nuk e kishte marrë, dakord? Megjithse ishte duke luftuar atje bashkë me ushtrin, ai një pjesë të ushtrisë, një ushtri të madhe, e dërgon me këta tre burra. Shikoni sa e madhe që ishte ushtria asiriane. Në të vërtetë, një forcë e tillë, në dukje, sinqerisht mund ta mendoje që a mund të arrinte vallë Ezekia që të fitonte ndaj ushtrisë asiriane? Kur një ushtri e madhe ishte me këta tre përfaqësues, zyrtar, oficer të lartë të perandorisë asiriane. Megjithatë, vjen re diçka. Ne do ta shikojmë në historinë tonë, ushtria e Judës ishte më e madhe se sa ushtria e Senaqeribit. E dini pse? Sepse ishte bashkë me ushtrinë e Zotit të ushtrive. Këtë kemi për ta parë në ngjarjet që do të vijojnë. Ju kujtohet kur Ezekia dhe më përpara ne kemi parë, ju tha atyre popullit Perëndis, pra popullit Judës, ta dëgjoj, mos keni frikë, tha, sepse ai që është me ne tash më i madh se sa ai që është me ta. Amen. Ky është Perëndia i cili lufton në betejat tona. Këto ishin fjalët e Ezekias, të cilat ne i kemi studiuar së bashku. Po sigurisht që e keqja ka ushtri të mëdha. Fuqia e Satanit nuk duhet në vlefsuar. Nuk duhet në vlefsuar. Me gjithë fuqin që ka e keqja, nuk krahasohet me fuqin e Zotit të ushtrive. Nuk krahasohet me fuqin e Perëndis. Prandaj mbrojtja jonë më e mirë kundër skeqes është të jemi në anën e Zotit, vëllezër motra. Ja ku kemi dhe një tjetër rrethan, edhe kjo është marrveshja. Ne dimë shumë mirë që mbreti
Senaçerib donte të pushtonte Judën. Edhe Ezekia tani nga kjo frik i çon atij një çek, edhe i thot: "Dëgjoj, mundem të paguaj sa kërkon, edhe të lutem mos na sulmo." Dhe shohim që ishte i majm Haraçi që mbreti Senaçerib i vuri Judës, edhe në këtë kuptim Ezekia mendoi dhe tha tani që me sa duket për ca kohë nuk do të kemi probleme me Asirin. Por në fakt nuk ndodhi kështu. Kjo gjë duket sikur e inkurajoi mbretin Senaçerib edhe për më tepër lakmi. Ai donte të pushtonte Judën plotësisht. Edhe shohim që e sulmon edhe merr një pjesë të qyteteve të Judës, qytete fortifikuara. Nga historia shohim që këto ishin në numër 46 qytete. Nuk jepet në Bibël, po historikisht regjistrohet që kanë qenë 46 qytete të Judës që mbreti Senaçerib i mori Judës në atë kohë. Ende jori Jeruzalemin. Edhe këtu jemi në këtë situatë. Shohim pra që këtë marrëveshje që mbreti Ezekia kishte lidhur me Senaçeribin, këtë marrëveshje, shohim që kjo marrëveshje u shkel. Do të thënë ishte një marrëveshje vendosur sepse mbreti Senaçerib nuk e mbajti fjalën. Në fakt, ai ishte një mashtrues. Mirë, kështu ka për ta mbajtur mend historia një njerëz famkeq që shkel premtimin që jep. Kjo është regjistruar tashmë në fjalën e Perëndisë dhe Senaçeribi është tipi i politikanëve, tipi atyre qeveritarëve për shembull që nuk duhet të flas për Shqipërinë, por kudo në botë dhe gjatë historisë i njohim që sa herë që përpiqen që të bëjnë një marrëveshje, të paktën në shumicën e herëve, le ta them këtë për të qenë sinqert, se ka dhe politikanë që punojnë me sinqeritet dhe pushtetar ka njohur kjo botë dhe të tillë, por në përgjithësi ishte si ata pushtetar dhe politikanë që përpiqen të bëjnë marrëveshje, sidomos kur u intereson edhe atyre për të përfituar një përfitim personal. Ka ndodhur kjo gjë historikisht, janë të dokumentuara rastet në botë që gjëra të tilla kanë ndodhur, dhe sa herë që nuk kanë ndonjë përfitim, atëherë nuk i kushtojnë rëndësi marrëveshjes apo marrëveshjeve që kanë bërë për të mirën e vendit ose të kombit të tyre. Ezekia ishte joshur nga premtimi i paqes me Senaçeribin. Mirpo ja që koha kishte treguar deri tani që të bësh paqe me mëkatin, ose me të ligën, po them me të keqen, si fenomen, por edhe si mëkat, nuk është urtësi. Nuk është urtësi. Të mbështetesh tek premtimet e mëkatit për besimtarin, nuk është urtësi. Madje, çmimi që ka për të paguar do të jetë shumë i lartë. Prandaj, duhet kemi kujdes, vëllezër motra, që në jetën tonë të përditshme, të mos lejojmë të keqen që të zotërojë jetën tonë. Të mos lejojmë mëkatin që të zotëroj jetën tonë, të mos bëjmë kompromis me mëkatin, sepse pasoja do t'jenë vërtet të rënda. Nuk mund të besosh premtimeve që na bën mëkati dhe Ezekia, e dini çfarë mësoi në mënyrën e vështirë. Ai kuptoi që nuk mund t'i zinte besë marrëveshjes me të ligun, me të keqen. Edhe shikoni çfarë taktike përdor Rabshakeu, një person i tillë, kaq i aftë. Ai përdor një taktik. Por çfarë bën Ezekia nga ana e tij? Ai sigurisht sipas protokollit qeveritar të kohës, nëse delegacioni i mbretit asiris ishte i përbërë për tre njerëzve, por ja që ishte i shoqëruar nga një ushtri e madhe, delegacioni i mbretit Ezekia përbëhej gjithashtu nga tre persona. I shikoni këtu emrat e tre personave, edhe ky ishte protokolli për të përfaqësuar mbretërinë e Judës në atë kohë. Por çfarë bën Rabshakeu? Shikoni pak çfarë aftësie që ka ky njeri për të bërë propagandë. Edhe fillon në fakt edhe lëkund besimin e njerëzve. Ai drejtohet Ezekias, por realisht ka një qëllim shumë të madh, jo vetëm të sulmoj besimin e Ezekias, por edhe të Judës tek Perëndia e tyre. Dhe thot në vargun 19:20. Vinëre. Atër Rabshakeu tha atyre: "Shkoni ti thoni Ezekias, kështu thot i madhi mbreti Asiris." Vinëre fjalët që përmend. Ku e gjen gjithë të besim? A mendon vallë që këshilla dhe forca për të bërë luftë janë vetëm fjalë të kota? Te kush ke besim kur ke ngritur krye kundër meje? Rabshakeu, një njeri shumë autoritar dhe me siguri bërtisë të fortë që njerëzit ta dëgjonin, ai e përmendi një gjë të tillë dhe tha: "Ku e gjen këtë besim? Mbreti Ezekia ka thënë që përderisa mbreti Senaçerib ka folur që ne do t'ju pushtojmë, ju i quani fjalët e mbretit Senaçerib të kota?"
Ju i quani këto fjalë që janë të kota, Ezekia ju ka mbushur bëndjen juve, që fjalët që mbreti Senaçerib thot që do të bëj luftë me ju janë të kota, në fakt përkundrazi, thot. Të kush ke besim kur ke ngritur krye kundër meje? Fjalët tuaja janë të kota, jo fjalët e mbretit Senaçerib. Është një taktikë mirë e dikujt që bën propagandë për të lëkundur besimin e dikujt. Edhe në rastin konkret, e dini çfarë po bënte mbreti Senaçerib përmes Rabshakeut, shërbëtorit të tij? Ai po lëkundte besimin e popullit Judës, që ata mund të kornin fitore ndaj Senaçeribit. Kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar, edhe është një mënyrë e mirë, një strategji e mirë që ne shohim edhe ndër politikanët që na rrethojnë gjatë korave, në fakt që e përdorin një strategji të tillë. Edhe mënyra më e mirë për vendi më i mirë për të filluar, le të them, një propagandë është pikërisht sulmi kundër besimit. Ku e gjen ti autoritetin? Ku e gjen besimin? Po pse e kemi të vështirë vëzërmota ta pranojmë që pse e kemi të vështirë ta pranojmë që edhe shpeshherë edhe në ditët tona, për shembull, edhe në raportet tona njerëzore, gjëra të tilla ndodhin edhe midis njerëzve, në, le të them, në numër më të vogël njerëzish. E dini që dhe Iligu ka pasur një qasje të tillë, i kujtohet Satani në kopshtin e Edenit. Kjo ishte qasja e tij, të lëkundte besimin e Evës dhe të Adamit tek fjala e Perëndisë. A nuk ishin fjalët e para të Ligut që i tha, a ka thënë me të vërtetë Perëndia? Ju kujtohet? Ju kujtohet shpreha tjetër që thotë, ju nuk keni për të vdekur as pak? Apo jo, kur Zoti kishte dhënë urdhrimin që në lidhje me pemën e njohjes së të mirës dhe të keqes, a ka thënë me të vërtetë Perëndia? Edhe ai donte që të sulmonte, pra donte që të lëkundte besimin e atyre dy njerëzve. Në fakt ishte Eva fillimisht dhe Adami shohim që ra prej kësaj gjëre, por kjo ishte qasja e të Ligut. Kjo ishte qasja e të Ligut. Edhe të dim një gjë me siguri. Në qoftë se i Ligu arrin, edhe kjo është pjesë e taktikës propagandës, arrin që të lëkund besimin e besimtarve, besimin ton, atëre a i ka bërë që besimtarët të pësojnë disfat ndaj mëkatit në këtë luftë frymërore. Kjo është e sigurt. Mungesa e besimit tek fjala e Zotit ndalon fitoren frymërore në jetën tonë si besimtar. Le ta kemi parasysh që Iligu në propagandën e tij e bën një gjë të tillë edhe përpiqet që t'i arrijë me sukses. Jo vetëm kaq, por sulmohet pika e dobët. Kjo është një taktikë në propagandën e Rabshakeut. Shikoni pak, ai e përdori këtë gjë në vargu 20 dhe 21, thotë: "A mendon vallë që këshilla dhe forca për të bërë luftë janë vetëm fjalë të kota? Te kush ke besim kur ke ngritur krye kundër meje?" Edhe vazhdon dhe thotë: "Ja tani, ti ke besim në përkrajen e këtij kallami të thyer që është Egjipti, që çan dorën e atij që mbështetet në të dhe e shpon." I tillë është pikërisht faraoni, thotë mbreti i Egjiptit, për tërë ata që kanë besim tek ai. Një nga armët, një nga mënyrat, le të them, mjetet që përdorin njerëzit në propagandën e tyre për të arritur një qëllim të caktuar, është pikërisht gjetja e pikës së dobët. E ta dini që i Ligu në këtë rast, për të fshehur sulmin e tij të pabesë, ai e mbështjell me një të vërtetë. E ta dini që kur bëhet propaganda, shpeshherë brenda propagandës ka dhe gjëra të vërteta. Me siguri që Senaçeribi kishte një shërbim informativ kombëtar shumë të zhvilluar. Ai e kishte marrë vesh që mbreti Ezekia kishte folur me mbretin e Egjiptit, me faraonin. Me siguri, i kishte marrë vesh që ai kishte qenë në komunikim të vazhdueshëm me të që të merrte ndim prej tij. Edhe vjen re që kjo gjë nuk ishte diçka e pranuar edhe në sytë e Perëndisë. Në fakt, profeti Isaia, vjen re me vëmendje, profeti i cili profetizonte në kohën e mbretit Ezekia, e kishte paralajmëruar popullin e Izraelit, popullin e Judës, kujdes nga aleanca me kombet e tjera. Shikoni me vëmendje tek Isaia 31, ky profet i cili profetizon atë kohë, i thotë: "Mirë ata që zbresin në Egjipt", thotë në kapitullin 31. "Në kërkim të ndihmës vjen re. Dhe u besojnë kuajve, kanë besim tek qerret, sepse janë të shumta dhe të kalorësit, sepse janë shumë të fuqishëm, por nuk shikojnë", thotë, "të shenjtin e Izraelit", dhe bën kontrastin
Isaia. Dhe nuk kërkojnë Zotin, thot, por egjiptasit janë njerëz dhe jo perëndi, kuajt e tyre janë mish dhe jo frym. Kur Zoti do të shtrijë dorën e vet, mbrojtësit e tij do t'i merren këmbët dhe i mbrojtur do të rrëzohet, do të vdesin të gjithë bashkë. Shikoni, e dini çfarë po bën Senaheribi? Ai po denoncon aleancën e mbretit Ezekia me Egjiptin. Këtë gjë po bën. Edhe sinqerisht, është turp kur një njeri i Perëndis na përball ne me mëkatin. Është turp apo jo? Jemi në mëkat edhe dikush nga kisha për shembull vjen e thotë disi është puna vlla, motër e dashur, jeni në mëkat këtu, edhe është turp. Një gjë e tillë. Por është edhe më e turpshme. Kur një jo besimtar vjen edhe na përball në lidhje me të keqen që ne bëjmë. Është edhe më e turpshme. Madje është poshtruese. Mendoni si mund të ndiej Ezekia në këtë rast, një person si Senaheribi, ëh, kishte vënë fjalët në gojën e Rabshakeut, i cili me një mjeshtri të jashtëzakonshme i prezanton në mënyrën e duhur, duke bërë propagandë. Edhe arrin dhe t'i thotë që ku mbështetesh ti te ky kallam i thyer? Kështu është faraoni, mbreti i Egjiptit, thotë Rabshakeu, janë fjalët e tij që janë të Senaheribit në fakt. Edhe është turp. Te Isaia kapitulli 30 dhe vargu 3, të forca e faraonit do të jetë turpi juaj. Turpi juaj. Këto janë fjalët e Zotit, vënë gojën e profetit Isaia. Dhe streha në hijet e Egjiptit, fatkeqësia juaj. Ne dimë që Egjipti përfaqëson botën apo jo sistemin e botës në cilën ne jetojmë sot. Mirpo koha ka treguar që kanë qënë edhe njërës të tjerë, me thënë drejten që i kanë besuar Egjiptit. Them mbretër të Izraelit dhe të Judës, kanë vënë besimin e tyre. Për shumë, është shumë interesante, po të shikoni, nuk do të shikojmë ato vargje, po ishte mbreti Osea, po të shikoni në gjarit, dhe tja i kërkoj në dim mbretit e Egjiptit, ishte faraoni So, S-O, kështu e ka emrin, jepet në Bibel këtë gjë, edhe mbreti Asiris, kur e dëgjoi këtë gjë, futi në burg mbretin Osea. Po faraoni Sor nuk u bë i gjallë për ta ndihmuar. Ashtu edhe Sedekia, për shkak të kohën e Sedekias, kujt kërkoi ndihmë faraonit Hofra, thuhet në fjalën e Perëndis. Çfarë bëri faraoni Hofra? Nuk lëvizi as gishtin për të ndërhyrë, për të ndihmuar mbretin Sedekia. Edhe të përfshiheshën në një aleancë ndërshtetërore në atë kohë, sigurisht që duhet t'jepje një shumë të hollash, një shumë parash që t'ishe pjesë e një aleancë. Dhe kjo ishte aleanca me Egjiptin, vëllezër motra. Në qoftë se dikush do të bënte aleancë me Egjiptin, e kam fjalën për popullin e Perëndis, duhej që jo vetëm të bënte të jepte para, por nga ana tjetër kur kishte nevojë për ndihmë, të mos e merrte këtë ndihmë, edhe të psonte disfat. Nuk e merrte ndihmën. Nuk e merrte ndihmën. Ashtu siç ndodh me ne për shkakun që shpeshherë besojmë tek njerëzit në provat që kemi. Dhe ndodh që njerëzit na ndihmojnë, por shpeshherë njerëzit nuk na ndihmojnë, edhe kjo na zhgënjen. Ndoshta edhe ata njerëz të cilët ne i admirojmë nuk janë aty në provën tonë që ne kemi. Edhe zhgënjehemi. Prandaj duhet i kthejmë sy tek Zoti. Njerëzit e kësaj bote për shkakun mbështeten tek kallamat e thyer. Mbështeten tek politikanët e korruptuar, mbështeten tek bestytnit, mbështeten tek parat, mbështeten tek astrologjia, për shembull, për tregulluar jetën e tyre janë kallama të thyer. Edhe si punë e Egjiptit, për shembull, shikoni pak me vëmendje si flet Rabshakeu, i cili akuzon Egjiptin, në fakt dhe Egjiptin. Shikoni si e quan ai, thotë, ti ke besim në përkrahjen e këtij kallami të thyer, thotë për Egjiptin. Që është Egjipti, pra që çan dorën e atij që mbështetet në të dhe shpon i tillë është pikërisht faraoni, mbreti i Egjiptit, për tërë ata që kanë besim tek ai. A nuk është interesante një mënyrë e tillë të foluri? Egjipti thotë është si një kallame, kallami ju e dini që është diçka, është një gjë e hollë, nuk është një si një pemë që ti mbështetesh edhe mund të qëndrosh, nuk të mban. Madje jo vetëm aq, por është një kallam i thyer, thotë që të shpon. Kur ti mbështetesh dhe vë dorën aty të shpon edhe nxjerr gjak, madje të plagos, të bën të ndihesh keq. Të bën të ndihesh keq. Edhe me thënë drejtën, gjatë historisë, edhe babai i tij ishte
Babai i Ezekias ishte Ashazi, të gjithë e dim këtë gjë. Ai ishte mbështetur edhe te Asiria. Kishte kuptuar që fjalët që thoshte mbreti i Asiris ishin edhe ato hipokrizi. E dini pse? Kur Rabshakeu del përpara popullit Judës edhe thotë që Egjipti është kot, Egjipti është si një kallam i thyer tek i cili nuk mund të gjesh mbështetje. Po mirë, e dini që edhe gjatë historisë së mbretërve mbretrit e Judës dhe të Izraelit nuk gjenin dot mbështetje dhe të mbreti Asiris? Edhe shikoni pak, sepse një gjë e tillë është me të vërtet hipokrizi. Shikoni për shumë mbreti Ashaz, që ishte babai i mbretit Ezekia. Në kapitullin 28 thuhet, në atë kohë mbreti Ashaz shkoi t'i kërkoj ndim mbretit të Asiris. Shikoni? I kërkoj ndim mbretit të Asiris. Tani shohim edhe Asirin, se ky Rabshakeu akuzonte vetëm Egjiptin. Egjipti është i tillë, Egjipti është i atillë, dakord. Po a mund t'i zihet bes Asiris? Shikoni, kishte pasur një përvojë babai Ezekias. Ai kërkoi ndim mbretit Asiris. Edhe çfarë bëri mbreti i Asiris? Shikoni pak. Në kapitullin 28, në vargu 21, 20-21 thuhet kështu: Tilgath Pilneseri, si emri një birre, kështu duket kjo. Mbreti i Asiris doli kundër tij dhe e shtypi, thotë, në vend që ta ndihmonte. Shikoni pak reagimin. Ai në vend që ta ndihmonte, çfarë i bëri? E shtypi. Edhe thuhet, megjithëse Ashazi pra kishte marrë një pjesë të thesareve të shtëpisë së Zotit, pallatit të mbretit dhe të krerëve dhe ja kishte dhënë të gjitha mbretit Asiris, megjithatë kjo nuk i vlejti fare. Vinë re që kjo është propaganda. Akuzon tjetrin, siç bëri Rabshakeu për Egjiptin, kur ai vetë është i pabesueshëm. Kur ai vetë është i pabesueshëm, është hipokrit. Është hipokrizi e madhe. Edhe këtë bën e keqja kur përdor propagandë. Mendoni siç mund të sillen qeveritar apo politikan që shajnë të tjerët, edhe me të vërtetë ju thua dakord, po kemi fakte edhe për jetën tënde ose dim disa gjëra për ty. Edhe kjo është për të ardhur keq. Kjo është për të ardhur keq. E keqja promovon, le të them, shkatrim, por në mënyrën dinake, në mënyrën hipokrite, kundër kundërshtarit. Kjo është ajo që shohim si fuqi të propagandës. Ato edhe Iligu, çfarë kërkon? Ai kërkon shkatrimin e besimtarit, nuk promovon, le të them, një karakter të shëndosh. Kjo është e sigurt, është fuqia e të ligut që ai përdor në propagandë. Jo vetëm kaq, por një taktik tjetër është që përçmohet vepra e besimit. Shikoni si shkon situata tani. Rabshakeu thotë, ndofta do të më thoni, ne kemi besim tek Zoti Perëndia ynë. A nuk është vallë ai për cilin Ezekia ka hequr vendet e larta dhe altaret, duke i thënë Judës dhe Jeruzalemit, ju do të adhuroni vetëm përpara këtij altari në Jeruzalem? Gjithçka që i ka ndodhur Ezekias, që po i ndodh Ezekias tani është sepse ai e ka fajin. Ai ka thënë që hiq vendet e larta, edhe do adhuroni përpara këtij altari, edhe shikoni, ai ka bërë që Zoti të mos kënaqet. Edhe ja. Ja pse i ndodhin këto gjëra këtij njeriu. Sepse ka bërë këtë gjë dhe Zoti nuk është kënaqur dhe ai jemi këtu tani. Pra problemi është sepse Ezekia e ka fajin. Ne, vlezër motra, vërtet Ezekia ishte një reformator. Ne kemi parë për të përdorim terminologjinë njerëzore, do të thënë ai kishte sjell një ndryshim në Izrael në atë kohë. Kishte hequr vendet e larta, kishte hequr idhujtarinë, apo jo, kishte rikthyer shërbimin në tempull, kishte bërë që populli perëndis të përjetonte një rizgjim shumë të madh. Edhe mbreti Senaherib në gojën e Rabshakeut thotë, disi është puna, të ka ndodhur këto për fajin tënd, sepse ti ke prishur vendet e larta dhe u ke thënë njerëzve që ata duhet adhurojnë përpara një altari të vetëm, edhe Zoti nuk është i kënaqur me këtë që ti ke bërë. Reformatorët gjithmonë kanë oponencë. Nëse dikush do që të bëjë diçka pozitive, do që të bëjë diçka të drejtë, të mirë, gjithmonë do të ketë kundërshtar. Gjithmonë do të ketë sulme kundër ti. Kjo është e sigurt. Mos haroni, vëllezër motra, që në kohën e Palit, për shembull, edhe më pas, shohim që Perandoria Romake për të këqijat, për fatkeqësitë që i ndodhin Perandorisë Romake, nëse keni lexuar historinë me vëmendje, e dini ka akuzuan ata? Ata akuzuan besimtarët e krishterë. E dini se kë akuzohen në kohën e Reformimit, për shembull, kur ndodhen ato konvulsionet civile në atë kohë,
Ka akuzuan, akuzuan pikrisht besimtarët e vërtetë, unë këta e kanë fajnë, që ne kemi këto trazira në gjatë kohës reformimit. Edhe është e vërtetë që gjatë kohërave dhe gjatë historisë, propaganda e të ligut, sigurisht që sulmon të mirën për gjërat e këqija që ndodhin. Kjo është diçka e vërtetuar historikisht. Në rastin konkret, Ezekia kishte bërë atë që Zoti donte që ai të bënte. Kishte bërë gjën e duhur. Madje një gjë e tillë do ta inkurajonte Perëndin për ta ndihmuar Judën, pra që Juda të çlirohej. Populli i Judës. Ashtu siç do ta shohim së bashku. Interesante se si shkon situata. Po nuk është i ligu gjithashtu që punon, për shumë, edhe në kishat lokale, në përgjithësi janë ka njerëz që nuk e pëlqejnë harmoninë e kishës. Edhe në përgjithësi janë ata që sillin probleme nëpër kisha. Ky është një fakt i vërtetuar. Kjo është e vërtet edhe në shoqëri për shembull. Problemi në shoqëri njerëzore janë kriminalët, jo policët që arrestojnë këta kriminal. Mirë, nëse do ta shohim edhe në këtë kënd vështrim, janë zbatime që fjala e Zotit hap sytë dhe bën të kuptosh. I ligu, për shembull, është ai që mashtron, gjithashtu. Për shembull, ai e bën këtë gjë edhe në jetën e kishës, midis besimtarëve, thotë kur ti bën diçka të keqe, të rënd, ti je një mëkatar i keq, thotë. Je një mëkatar të cilin Zoti nuk e përdor, nuk ka për të përdorur ndonjëherë. Tani, kush është e vërteta këtu? E vërteta është që jemi mëkatar, dakord? Kjo është e vërtetë. Po gënjeshtra cila është që Zoti nuk do të përdor ty. Kjo është gënjeshtra, dini pse? Sepse Zoti të cilit ne i besojmë është një Zot që fal. Amen? Edhe njerëzit që ai përdor edhe ka përdor dhe do të përdor ndonjëherë më shumë janë pikërisht mëkatarët që ai ka falur. Kjo është e vërtetë. Për shembull, para shumë viteve ishte një besimtar, nuk është tani, nuk është këtu, ai e kishte këtë problem, thoshte un jam kot fare, un jam i padenjë, nuk shërbej dot, Zoti nuk më përdor dhe kishte muaj që vuante nga kjo gjë. Ne thoshim dëgjoj, po se duhet të kuptosh që Zoti ka falje, ekziston falja dhe sinqerisht eci për një kohë të gjatë dhe ishte gati në depresion. E kishte humbur fare. Më në fund u kthjellua, tha dëgjoj, unë e kuptoj që tani kështu nuk mund të vazhdohet, domethënë i ligu çfarë bën me anë të propagandës ti, do që të vërë përfund njerëzit e Zotit. Kështu që kujdes, ai mund të përdor fakte të vërteta për të arritur qëllimit të tij, por këto duhen krahasuar me fjalën e Zotit. Shumë e rëndësishme një gjë e tillë. Shumë e rëndësishme. Në rastin konkret pse e them këtë gjë? Në rastin konkret ky njeri, Rabshakeu, Senaçeribi po them. Ky ishte ignorant në lidhje me ligjin e Perëndis. Tani fakti që Ezekia kishte hequr vendet e larta nuk ishte një mërzitje për Zotin, apo një pakënaqësi për Zotin, përkundrazi. Ai kishte bërë gjën e duhur. Edhe le të them që nuk ishin të njohur me ligjin e Izraelit, çfarë kërkonte Perëndia në atë kohë. Ashtu si sot në botën që ne jetojmë, unë e them me keqardhje, por edhe në Shqipëri. Ka media dhe gazetar, të cilët tregojnë ignorancën e tyre në çështjet e besimit. Le t'i themi gjërat siç janë. Madje jo vetëm aq, por kanë guximin që jo vetëm që zdin shumë gjëra në lidhje me besimin, por fusin edhe besimin e vërtetë e fusin e të njëjtën thesë me kultet. Vinëre, nuk po them për gjërat e drejta që shohim edhe që ndodhin, edhe për gjërat e padrejta që shohim që ndodhin, por një besimtar i cili e njeh shkrimin, fjalën e Zotit, nuk bie prej propagandës, sepse ka propagandë politike, ka propagandë fetare gjithashtu. Prandaj ne kemi shumë të nevojshme që të kalojmë kohë me fjalën e Zotit. Por mos mendoni që njerëzit në këtë botë, që media i proklamon edhe ka prej tyre, që çfarë zvjellin kundër besimit. Mos harroni që është një armik i cili bën propagandë gjithandaj. Bën propagandë, duke mos ditur, shfaq thjesht ignorancën e tyre. Futen si gjithologë, sikur din çdo gjë, dhe në fakt nuk e kanë idenë besimit vërtet. E them këtë gjë sepse e kemi parë gjatë viteve dhe gjatë kohërave të fundit sidomos. Prandaj dëshmia është e rëndësishme. Ne duhet kemi dëshmi të pastër, se aty mund të kapen njerëzit.
Por sa i takon gjërave që ne besojmë, ata njerëz që njohin fjalën e Perëndis, lavdi Zotit për ata. Edhe nuk bien prej propagandës, mashtrimit apo çdo lloj filozofie që proklamohet edhe shpallet më të madhe në ditës ku ne jetojmë sot. Mos harojmë që lufta është e madhe. Mos harojmë që janë miqësorë njerëzit rreth rrotull nesh. Propaganda kundër besimit edhe kundër besimtarve edhe kundër drejtësisë është e madhe në të gjitha format. Pavarësisht se flasin me fjalë, hipokrizia është e madhe. Hipokrizia është e madhe. Prandaj ne kemi nevojë për fjalën e Perëndisë dhe për njëri tjetër, jo vetëm kaq, por shikoni një diçka tjetër në propagandën e të ligut që ai përdor në rastin konkret. Shikoni si zbatohet për kombin e Judës kjo, në lidhje me njeriun e Perëndisë në vargu 23 dhe 24. Shikoni fjalët e Rabshakeut. Shikoni fjalët e tij. Thonë, është shumë ironik, madje deri në sarkazm. Ai fillon edhe tallet me mbretin e Judës. Shikoni çfarë fjalë është përdor, thotë: "Tani vër një bast me zotrin tim." Bastë, si janë të reja bastët, mbretin e Asiris, unë do t'i japë 2000 kuaj, thotë. Interesante. Në rast se ti e në gjendje t'i gjesh kalorësit që u hipin. Si mund t'a bësh të tërhiqet, qoftë edhe një kapiten të vetëm i dishërbëtorve më të vegjil të zotëris tim. Me gjitha të ke besim të ke Egjipti për të pasur qere dhe kalorës. Edhe a i thotë, është një sulmi, thotë, ti nuk ke numra, t'akord? Ku i ke? Ku i ke ushtarët? Ku i ke oficerët? Ku i ke kalorësit? Edhe i thot, vër një bas për zotërin tim. E në fakt, kjo nën kupton, që ndoshta Ezekia nuk i kishte 2000 kalorës. Por, fyërja mbi fyërje, shkon edhe më tej, kur ai i thot që, e disi shpuna, nuk e i zoti që edhe një kapiten të vetëm, në fakt, në diku tjetër i thot, edhe kapitenin më të vogël, thot, të ushtrisë time, se janë tre në tre vende ku përmendet kjo, le të them, kjo ngjarje, kjo histori, në fjalën e Perëndisë. E ti nuk je në gjendje, thot, edhe të mundesh, thot, edhe një kapiten të vetëm, midis shërbëtorve më të vegjël të zotërisë time. Interesante, një gjë e tillë. Shumë çfarë sulmi. Që bën ai, ai përçmon njeriu në Perëndisë, thotë ti je i paft, ti je kot fare. Ti nuk bën, ti nuk di. A nuk ka qenë kështu sulmi që i ligu ka bërë ndaj krishterimit dhe ndaj besimtarëve të krishterë, duke i ulur, duke i përçmuar, duke i sulmuar me propagandën e tij, duke i bërë ata si njerëz që janë të paft, të pazot? Vinëri që kështu ka ndodhur. Edhe kjo është tipike për botën sot. Ata duan numra, duan të shikojnë gjëra që duken, që bien në sy. Pasuri, godina, ata vlerësojnë njerëzit që janë të pasur, që janë të fuqishëm, që kanë pozitë. Ky është këndvështrimi, pra rrethanat edhe gjërat që duken. E dini që këtu bien pre edhe besimtarët, edhe ne vetë, kur shikojmë që gjendemi në një hall edhe rrethanat janë të tilla saqë gjërat që duken, themi, janë nuk duket sikur ka shpresë, nuk duket sikur ka fitore, sepse rrethanat edhe gjërat që duken nuk janë ashtu siç unë do t'i prisja, edhe në këtë kuptim jam i zhytur tani në moçalin e dëshpërimit. Sepse i kam sytë tek rrethanat. Po vëllezër motra, Zoti është mbi rrethanat. Ai t'i kalon rrethanat njerëzore. Zoti t'i kalon rrethanat njerëzore. Çdo David me Zotin mund çdo Goliath. Amen? Sa do i madh që tjetë problemi. Prandaj, nuk duhet të shikojmë rrethanat. Nuk duhet të shikojmë rrethanat. I ligu do të synoj me propagandën e ti që të bëj punën e ti. Dhe së fundi, vinë e një taktik që a i përdorë në lidhe me propagandën që bënë në shqyt. Vishen atributet e së mirë. Sikur një fjalet që përdor. Ky është vargu i fundit që ne do të shohim sot së bashku. Thot, tani, a kam dal vallë, thot Rabshakeu, pa Zotin kundër këtij vendi për të shkatruar? Zoti më ka thënë, dil kundër këtij vendi dhe shkatruaje. Ashtu, ë? Zoti të ka thënë. Tani, a i përcjell një mesazh dhe ne mund themi, po mirë, a ka të drejtë Rabshakeu në këtë që thot, sepse me thënë të drejtën, kur ne lexojmë fjalën e Perëndisë, prandaj fjala e Zotit duhet parë me shumë kujdes.
Zoti përdor edhe të ligun si shufrën e disiplinimit për popullin e Perëndisë. Dini këtë gjë? Për shembull, ka pasazhe në fjalën e Zotit ku ai i quan Nebukadnezarin, që është një ndër tipat e Antikristit. Ai thotë, ai është shërbëtori im, thotë, shufra e zemërimit tim kundër kombeve, për shembull. Ai flet për mbretin e Asirisë, gjithashtu. Mbreti i Asirisë dhe mbreti i Babilonisë janë dy tipa të fortë të Antikristit në Bibël. Edhe me të drejt, le të bëjmë një pauzë këtu për të menduar. E dini çfarë kishte ndodhur me 10 fiset e Veriut në këtë kohë që Senaqeribi po sulmon Jeruzalemin dhe Judën, pra dy fiset e Jugut, po them mbretërinë e Judës. Veriu ishte nën pushtimin asirian. Edhe kjo, e dini për çfarë kishte ndodhur? Për shkak sepse populli i Izraelit, Izraeli që quhej lart, pra Efraim, 10 fiset e Veriut ishin rebeluar kundër Zotit. Edhe këta me të drejtë, në Jud mund të thoshin, "A di si është puna?" Po mirë, ja. Ata i dënoi Zoti. Po edhe ky mund të ketë ardhur me urdhrin e Zotit. Po nuk është kështu në rastin e Judës. E dini pse? Nuk është kështu, vëllezër motra. Zoti nuk e kishte dekretuar shkatrimin e Jeruzalemit. Në qovë se Zotit do a kishte dekretuar shkatrimin e Jeruzalemit, nuk do cilë të qlirimin që a i soldi pak më pas, të cilin nuk do të ashojmë sot. Shumë e rëndësishme për të kuptuar kjo gjë. Po për çfarë soldi atëherë? Në fakt, në Bibël nuk thuhet gjë, por unë përmenda pak më përpara, le të mendojmë pak, e thash do bëjmë një pauzë këtu thjesht për të menduar, këto gjëra nuk thuhen në fjalën e Perëndisë, por na bën të mendojmë pak. Ezekias i ndodhi një sulm nga mbreti Senaqerib. Pse Zoti e lejoi një gjë të tillë? Në fakt shohim më poshtë, ashtu siç e pam, edhe folëm deri tani që Amosvall, mbreti Ezekia kishte lidhur një aleancë me mbretin e Egjiptit. Mbreti Senaqerib i thot këtë gjë përmes Rabshakeut. Amos ndoshta ai po disiplinonte popullin e tij, dakord, por nuk kishte dekretuar shkatrimin e Jeruzalemit. Shumë e rëndësishme kjo gjë. Shumë e rëndësishme për ta kuptuar. Prandaj jo çdo gjë që i ligu thot në propagandën e tij është e vërtetë. Sepse dini çfarë ky thot, vjen në shprehjen që përdor. Zoti më ka thënë. Zoti më ka thënë thot. Tani jo çdo njeri që thot Zoti më ka thënë, i ka thënë Zoti me të vërtetë. Kini kujdes. Prandaj në Bibël në dhjatën e re thuhet që vërini në prov frymrat. Dakord, vërini në prov frymrat. Shumë e rëndësishme kjo gjë. E dini që dhe fjalët midis njëri tjetrit që ne përdorim shpeshherë, i përdorim me hipokrizi, ja do jap një rast për shembull. Nëse jeni në mëkat, e dini mirë që jeni në mëkat të vazhdueshëm, edhe kur dikush nga vëllezërit motrat shkon, vjen edhe ju thotë që dëgjoj, disi është puna, jeni në mëkat edhe çfarë po bën? Jam duke u lutur. Jam duke u lutur që të mos vazhdoj më në mëkat. Edhe ti po i thua, ti po e mashtron me fjalë tjera, edhe ai mendon që me siguri ky njeri është frymëror tani se është duke u lutur që të lërë mëkatin. Edhe njerëzit mendojnë që sa mirë ky njeri. Jo, pendohu. Nëse ke diçka që e di mirë që Zoti nuk e pëlqen, pendohu. Pendohu. Mos bëj propagandë. Mos përdor hipokrizi, duke u thënë tjerëve që ja unë patjetër po luftoj, po përpiqem gjëra të tilla. Dakor, ka dobësinë në jetën e njeriu që duan lutje dhe duan fuqi, por nëse është mëkat, provo ta lësh atë mëkat. Mëkati është diçka të cilin mund ta ndërpresësh. Prandaj keni kujdes në lidhje me hipokrizinë dhe propagandën, sepse është taktik e shpesht e skeqes për ta mbuluar me petkun fetar. Me petkun fetar. Interesante, në botën që ne jetojmë sot, politikanët përmendin emrin e Zotit. Jo vetëm që në fjalimet e tyre, jo të gjithë, po ndodh për shkak që e dëgjojmë shpesh Zoti i bekoft. Zoti bekoft Shqipërinë apo Zoti i bekoft njerëzit edhe ti thua ore, si ky nuk ka. Kujdes. Kujdes sepse vishën atributet e smirës.
dhe përmendet emri i Zotit. Kur në të vërtetë ai mund të jetë një njeri i keq, nuk e ka provuar veten si njeri të mirë. Në veprat e tij, në sjelljen e tij dhe në marrëveshjet e tij dhe në gjërat që bën. Kështu që vërtet në këtë propagandë i ligu përdor atributet e smirjes. Përdor atributet e smirjes. Ta dini që i ligu përdor fen, dakord, kundër besimtarve. Ky është një fakt i provuar historikisht. Kështu që kujdes nga propaganda. Kur thetet i ligut? Në Bibël, Pali na inkurajon dhe thotë që ne nuk jemi në padije për kurthet e të ligut. Kujdes të mos bijem në kurthet e të ligut. Propaganda është një armë e fuqishme për të rrëzuar besimtarët. E kam fjalën tani në lidhje me ecjen frymërore. E dini që dhe nga ana frymërore i ligu përdor propagandë, njerëzit mbështeten në kallama të thyer, në kallama të tilla për shkakun si mesha, lutja, drejtuar shenjtorëve, mbështeten tek ndezja e qirinjve, tek puthja e ikonave, tek dhënia e parave që t'u shpëtohet shpirti dhe të shkojnë në parajsë. Që janë këto? Luma i që i beson Krishtit, si pas fjales përëndis. Êshtë mënqurit i besor Zotit, të mos më bështetesh në kalamat të thyrë. Kjo është pjesë e propagandës së të ligut. Synohet, sulmohet besimi, sulmohet pika e dobët, përçmohet vepra e besimit, përçmohet njeriu, vishen atributet e smirës. Le të ulim kokën gjithë, mendojmë pak për vetën. Në qovë se për para përëndis, duke menduar për vetën tënde, je ke një fush apo një aspekt jetës tënde që e di shumë mirë që është dobësi, edhe i ligu të sulmon aty. A mund të alësh atë në dorë Zotit? Në qovë se je në një udhkryq, edhe do që të marrësh një vendim, a mund të marrësh atë vendim me besim dhe jo i lëkundur? Sepse një ndër armët e propagandës së të ligut është pikërisht sulmi ndaj besimit, që besimi ju të lëkundat. A mund të thuar Zoti Zot, unë do ta hedh këtë hap me besim. Do marr vendimin e duhur. Në qoftë se je në atë pozitë tani dhe thuaj që Zoti nuk mund të më përdor, nuk mund të më përdor dot Zoti, mos e bli gënjeshtrën e të ligut. Kërkoj falje Perëndisë. Ai do të përdor ty. Ai do të përdor ty. Mos harroj që besimi ndaj Zotit është ajo çka vërteton originalitetin e besimtarit. Sa të sinqert jemi, sa të vërtet jemi. A mundet i themi atij Zot, unë dua të jem i sinqert me ty. Unë dua të jem i sinqert me ty. Më fal. Unë dua që të mos bie prej propagandës së të ligut. Por dua t'i jap ty lavdin që ti meriton. Dua Zot që do të besoj ty në çdo rrethan. Thuaj atij. Atë Perëndi, faleminderit për vërtetën tënde Zot. Faleminderit që fjala jote meriton të lavdërohet. Në fakt çdo mendim njerëzor nuk ka vlerë, por faleminderit që ti na mëson përmes fjalës. Zot, asgjë e re nuk ndodh në botë veç asaj që ka ndodhur tashmë. Faleminderit që fjala jote na e prezanton. Faleminderit Zot që e dim shumë mirë që vërteta jote ka vlerë edhe ka forcë. Lutem për ata njerëz që me sinqeritetin e tyre thanë Zot, unë dua që këtë fushë jetës time, që është e dobët, të ta lë ty në dorë. Zot, jepi forcë, forco jetën e tyre, forco këmbët e tyre, Zot, forco duart e tyre, Zot. Na forco, Zot, që të jemi drita jote në këtë brez. Na forco, Zot, që të tregojmë që ti je i denjë për të besuar, për të ndjekur. Zot, merr lavdin në jetën tonë të përditshme me ty. Faleminderit për këtë kohë, në emrin tënd të çmuar, Zot Jezus, lutem. Amen. Mirë, lavdi Zotit për kohën bashkë. Një lajmërim i rëndësishëm është në lidhje me Biat e Sarës këtë të premte. Pra, këtë javë, këtë të premte në datën 29, në orën 5:30, do të takohen këtu në kishë. Do të jetë një takim
Shpresoj shumë i mirë, inkurajus, do të jetë bekim për ju pra këtë të premte në orën 5:30 takimi bijave të Sarës këtu në ndërtesën e kishës. Mirë, Zoti ju bekoft, takoni njëri tjetrin, merrni ndonjë kërkesë nga dikush për të lutur, veç atyre gjërave që ne lutemi gjithmonë. Zoti ju bekoft, që jemi të mërkurën. Jemi të lirë.